Perdoni per celime politiche, ne biznesi picata in Dodona, eppure e per scuaine historine e Dodonas castu, fuhet ce Dodona under puagati du mia viet per pic cerne ia zona per felemi dis maie vene filim da fest rotet, ne me pasu binder puanda molosat ia mia educind viet per pic cer pic judice apu sherbenin prifterin ce thireshin, heloi, ose, seloi, ne mendohe tata pecena cena para indo-europiana propelas gica pic judice pascas iperiude ia lois vilonin areth ia peme isi, ne parashikimi mehe duke jezuar jefet e verda per di interpretim ce mehe da prifterin per eca di oraculi pic ne cohen heroice apustonin, ne consulto fecin embra per dile, si heraciiti acili odiseu epipic oraculi verda ca jezuar cohe pascohe scelcimin, ne renien epipicardia ed elcit nescenen ia position geographic me per perstatium geographic prana Athenas ed omus oi rendesine e vecante per Dodonas megithate evidentiat pregoinem bi existentem epi elena seculin e statem epic serpic judice ne periuden ediastis Macedonas ed Dodona urifucisua sepsem paste puli ește restauruar filimist da piroi epibit, ducinde nânta viepe estate ducinde estate viepe epre, per pic serpic porusca perua me femenda et olians me ducinde iese peie vindrihet da filipi ver Macedon, ducinde nânta me viepe per pic serpic judice, scaperrohe pele ia herese mascum epivinda, generali romac pauliem ili pic convertohet necisce, ne escaperroine per serine, precinde nunte viepe ie a pic de pic, por megithate nescec pic epeste, ne per jaste thone ce Dodona este pare ce pecete pasur ia prift per andut pic, ne se fundi ana picarist fis et barbare, germanice, per gothem et exiliat er afshuan creatsist duce efshire Dodonan dacuitesa per ia periuda cac per jatanem esum seia mia viet pic judice por creat drusen da greca dithexon, iami angajuar me vite per tera ce je vend dolien originae per oraculit per Dodonas, ne ate per delcit, pic pic pic, pranohet da per githen esse Dodonan dolet nun cumbet emailit per tomorit pic libit zis, colleg grec q, ne une iemi per piecur per dori mele potot da satelliti por nuc chemi pasur resultat pic iam credibindur se vend Dodia e Dodonas este dicut ieper ne vidin iemi e nunte cinde state viepe e nunte une vetem biola fonde te consideru esme per ia expedite cercimit e maiit te tomorit per te dietur Dodonan, ne doia pasuc ses pic judicem danda cohet classice iste Zeusi pic judice, me te potu autor ne librin epi, Thesidius Musteru, ston. Sia piese territoriae munte iste meliard se Dodona ne Grecine e vieter aodihet se geographic ist iste crets ist iaste spheres se influences dicca meneveri, ne perundim githastu sum meliard se perc do Grecce te munt da suante ate te pranuesme, si piese e historisa se pure, studiuesi pieper American raumond modune ie program televisiv me titul, misteret e pade cifruare, cur die fiaia per oraculin e Dodonas fexonte per te Grecis epic, sic scihet docerto declarata viene suse historianet e huae asce e imaginoine certo morbin dolet ne sciperi,
Ne nuk existo njëto morbi dytë në botë pikeshtë për të arvur keq që ky fakt nuk e shqetëson sot as pak akademinë e shkencave të Shqipërisë e, si jo me cinizëm vazhdon aktin e turpshëm të heshtjes në kohën që duhej të ndrinte në këmbë një dione të tëra studiuesish për tema kaq të rëndësishme. Dhe aktualje si qështë ajo e Dodonës pik qudit sepse ka rëndësi sot Dodonë nga mitologia e vjetër. Dodoni ishte biri i Zeusit, dhe i Evropës ndërsa Dodona e bia e oqeanit, dhe e pithijës perëndi të jashtë të cia tavuroheshin nga pelazgët hynorë pik, aravantinoi në Plutarku në jetët parajeje. Kur thjet për Piron e Epirit për Mende dhe Dodonën e, si a gjendet në molosi pik qudit se duke ju referuar historisë sot më tepër se, kur po bëhen kërkime rreth rënojave të Dodonës, dhe rëndësisë së veçantë të saj pik italiani Enzo Gatti thotë, i lirët e Shqipërisë të Pindit, dhe të Macedonisë ka në shenjtoren e tyre të famshme Dodonën pikajo ndodhet në zemër të Kaonisë e, si a konsiderohet sot, si qëndra e krijimit të njeriut pik, thuhej se, orakuli, thënia e fatit, jepej nga një njës nga një pëllumb e shkruhej mbi një fjetë pjumbi pik, por, si procedohej në tempullin e këtë pikë pëhë pikë dë pikë Raymond Modu të, si i është autori librit, Reunions, Rimashkimi, a i thotë se në kohën e vjetër, priftërinjtë e Dodonës, kishin aftësi që të vendosnin kontakte midis të gjallëve, dhe të vdekurve pikata ishin në gjëndje të shkrinin kufit dhe ajë midis dy botëve pik dhe ata konsideroheshin më të zotët nga të gjithë të tjerët krahasuar këtu me të gjithë priftërinjtë e orakuive të tjerë të marrë së bashku pik në Dodonë e, si a mendohet që të jetë ndërtuar në tokë, dhe ambientet e përdorura për vizitorët i njanin një spitali të zakonshëm pik por hyrja atje në përshoqëronte për në qëndrën e tyre pik nga shënimet e vjetra thuheshse, eksperiencën, dhe lahtarin që provoje aty ishte tamam, si kur të hyje i gjallë në ferrin e vërtet pik. Vizitorët jetonin një përqudrim të papërshkruar pik disa e konsideronin këtë gjë njësoj, si kur të shikonin vdekjen e tyre me sy pik qudit se atje vinin nga njarg, dhe pothuajn nga të gjitha anët e botës pikata donin që të mundësonin kontakte me të dashurit e tyre të cijët ishin të vdekur tashmë pik në aspektin e logikës së sot me një ide e tilë është një jajthitje e pastër pik qudit se por ne po fjasim për një epokë tepër të njargët. Dhe për eksperiencën e një civilizimi të humbur pasi vizitorët klientët e tyre në dhomë të ndara nga njëra tjetra që për njanin me një spital të sotëm pikata ju bindeshin priftërinjve, dhe u duhej nga një herë të prisnin edhe me muaj.